Kjo është dipoja farmaceutike e qendrës qelore universitare në Tereza, një investimi të buxhetit të shtetit në vlerën 1.7 milion euro. Projekti është hartuar në 2017, më pas financuar direkt nga qeveria shqiptare. Tashmë është një strukturë e përfunduar, është në eficiencë të plotë. Aktualisht janë vendosur të gjithë barnat dhe materialet mjekësore, kanë të gjithë parametrat dhe standardet europiane të ruajtjes dhe sigurisë barnave. Në QSUT nuk ka patur asnjëherë një depo apo një magazin barnash të standardeve, pasi nuk është menduar, nuk ka patur ndonjëherë aq shumë barna për të futur në një hapësirë të tillë. Ktu është hapësira e magazinimit, rreth 3000 metra katror vetëm magazinim, më pas janë edhe ambientet ndihmëse. Ka kushtet e barnave janë shumë të rëndësishme sepse ndihmojnë në operacion efikase. Ktu janë dhomat frigoriferike. Po, do hapim Mirina. Mirina, po. Janë nga 5 gradë në minus 20 gradë. Ndihmojnë në ruajtjen e sigurisë dhe efikasitetit të barnave. Gjitha dhomat frigoriferike edhe dhomat frigoriferike janë të certifikuara sipas parametrave sigurisë shumë të rëndësishme për të statutet për insulina, të cilat duhet të ruhen në kushtet e parametra të shkopit. Kur është vlerësuar dhe realizuar ky projekt, kemi patur dhe ekspertizë ndërkombëtare për të realizuar të gjithë rrugtimin e barnave që nga momenti futjes në magazinim deri tek dalja për pavione. Detyria që QSUT-s ka bërë një organizim të ri tashmë të përshëndruar të gjithë strukturës farmacisë. Janë më shumë se 30 farmacistë të cilët janë të organizuar brenda kësaj strukture dhe më pas ndihmës farmacistët dhe në infermieri ku shkojnë pra barnat sipas terapive ditore. Sistemi elektronik gjithashtu është funksional, ku të gjitha barnat regjistrohen në sistem. Aktualisht janë zonat e ruajtjes, ashensorët të cilët bëjnë lëvizjen e mallit pra barnave me katër barra tre. Kjo është një zonë e kapur. Janë përqendruar të gjitha kapat që ishin në spitali, sigurisht këto janë të reja tashmë dhe sipas standardeve dhe certifikatave europiane. Kuila është një nga investimet më moderne që do të sigurojë një cilësi maksimale të medikamenteve. Njëkohësisht do të siguroj edhe ulljen dhe minimizimin e humbjeve të gjithë citostatikëve që do përdoren për tre shërbimet e onkohematologjisë, që do të centralizohen në një ambient të vetëm. Kapat janë të specifikuar për trajtimin e neoblastikëve dhe të gjithë citostatikëve. E veçanta e këtyre kapave, e reja e këtyre kapave, është fakti që të gjithë kapat janë të pajisur nga 10 filtra HEPA, cilët bëjnë të mundur qarkullimin e ajrit fekal dhe e gjithë dhoma është me një fluks laminar, me qarkullim të fluksit laminar që bën që ajri i gjithë që është në dhomë të shkojë lart, të filtrohet dhe këtu të ketë vetëm ajër të pastër që siguron shëndetin e të gjithë punonjësve që përdorin kapat. Janë barnat citostatike është rritur gama e tyre dhe të ratë vetëm barnat citostatike, jo në bërgjërike. Buxheti për barnat në të gjithë Shqipërinë është rritur. Aktualisht më shumë se 40 milion euro është volumi i barnave dhe materialeve mjekësore që qarkullojnë në të gjithë spitalet tona. QSUT-ja ka 50% të këtij fondi, pra rreth 20 deri 22 milion euro, të cilat çdo vit pra shpenzohen për barna dhe materiale mjekësore në QSUT. Kemi rritur 24 milion euro janë të gjithë barnat këto statistike për shqiptarët e barnave të rregullueshme. Kemi rritur me 3 herë volumin e barnave dhe gjithashtu edhe buxhetin. Është një investim që i ka ndryshuar totalisht fytyrën QSUT-s, pasi jo vetëm që garanton ruajtjen, por trajtimin efikas. Nuk mund të flitej më parë, kjo është një dhomë ruajtje për gjithë pjesën e serumave dhe trajtimeve, kolaudimit, po. Pra pasi vinë nga depot farmaceutike, këtu vendosen për para se të regjistrohen. Për para se të shkojnë në magazinimin tjetër, bëhet një kolaudim. Ndërkohë që të gjitha dyert kryesore janë pajisur me ashensorët që
që në mënyrë që kur vjen kamioni prej barna dhe që lëviz, atëherë ka lartësi. Brenda kësaj strukture janë akomoduar edhe zyrat e gjithë personelit infermierorë, aty ku bëhet gjithë hyrje dhe dalje të barnave, të vjetës aty dhe shumë për qënë sa më shumë të kujdeshëm në marje dhe më për mos pakur pikërisht shumë dyer në pranimin e mallit, por vetëm me një derë, kështu që edhe kontrolli bëhet më mirë dhe siguria rritet më shumë. Këto janë zyrat e farmaceutikës, pra distribuimit farmaceutik, dhe më pas kalojmë në magazinën e barnave, ku si të shihet furnizimet janë pluhura, depoja është funksionale. Të gjitha janë të ndara sipas kategorive, ka bërë shumë fantastike. Drejtoria e QSOT-s dhe shërbimi farmaceutik, duke i ndarë të gjitha nëpërmjet një sinjalistike, e cila ndihmon për të ditur ku janë barna ata në Bulgari, ku janë tanina, ku janë dispozitivët, ku janë barna të cilat kanë lidhje me gjakun, me organet e shitjeve të gjitha. Është praktikisht një struktur mëse e nevojshme në QSOT, por që do të na ndihmoj në fakt edhe për të gjithë spitalet e tjera Tiranës për të patur pikërisht kushtet e sigurisë të barnave. Në fund fare kemi edhe ruajtjen e barnave që ka rrezik shmëri të lartë, ashensorët gjithashtu janë funksional për peshat të cilat duhet pra transportuar, në të cilat kanë volumë të janë transporte pra dështira për të bërë, ka 1500 kg dhe 2500 kg. Po, dhe 2500. Super. Si bëhe për para? Si bëhe për para? Ne, ta shti për para nuk me ndohi njërë që t'ishte një hapsirë të tjilë, sepse para në të vetë ishim atë metodën i fej pas dhe nëse t'i dhash, nuk vini fare në që sotë. Edhe ashtu në ngonit dhe të qytetarët që në detyruar të gjithë barna në të farmacinë që kishin bjerë si kërpura. Investime që bëmë në fillim ishte vendosja kapeve brenda strukturave të spitalit për të mirë administruar barnat. Por sigurisht ky projekt do të kohën e vet, dhe tashmë u realizuam në krye të 3 viteve. Projektet e mëdha sigurisht kërkojnë kohën për të bërë realitet, por e rëndësishme është që ne arritëm të bëjmë një strukturë me kushte europiane. Pra, do t'i rekvistoj kohës se dhe mbi gjitha do t'i shërbej qytetarëve, pacientëve të cilët trajtohen me terapi mjekimi të sigurta, por që gjithashtu edhe mirë administrimit financiar, sepse planifikimi tashmë do jetë më shumë i saktë. Këto janë materialet e djegshme që kanë dëshmëri të lartë. Pra, të gjitha rrugat në kushta edhe të temperaturës duhet theksuar që janë dyert kundra zjarrit, sistem antiincendio, ndërkohë që edhe ajri është i gjithë i filtruar dhe me sinjalistikën e nevojshme dhe sinjalizimin e nevojshëm për çdo mekanizëm. Ku është gjithë kjo pjesa laboratorike pra fitë reagentit? Të vendosura kite dhe reagent dhe çdo material tjetër në aftësi kryese. Dyja dhomat janë të veshura me beton, gjë që bën edhe në një rast zjarri të mos dalë jashtë, janë dyer antipanik që mund të hapen më një herë dhe zjarri vetëm të mbahet brenda kësaj dhome dhe mos të shpërndahet në tutje për mos riskuar gjithë pjesën e barnave dhe materialeve të tjera. Kur e projektuam, na u duk shumë e madhe. Tani që është mbushur, ta që nga duket dhe madhje e vogël, këtu janë të gjithë, po themi se rrugëve, materialet mjekësore, shëringat, dorezat, maskat, gjithashtu. Edhe kuadrin të Covidit, ku janë bërë edhe furnizimi i strukturave tona, ka ndihmuar shumë tani për të patur garanci më shumë për kolaudimin, për vlerësimin e skadencave, për materialet cilat shpërndahen sipas një rregulli në të gjithë pavionet për të mos pasur dëshpërdorim, pasi dëshpërdorimi ka qenë shumë i madhë dhe vite edhe nga bërë që t'jemi shumë të kujdeshëm si në planifikim edhe në organizimin për ato të gjithë të punës farmaceutike. Ndërkohë që këtu kemi në që të janë si rrët janë kaj të mba, në përre në mundu që edhe të kategorizohen të ashmë të gjithë materialet apo barnat dhe shumë gjithë të ruet në dhomë në veçantë si pas të gjithë të veta
për të rritur kështu edhe kujdesin, po edhe mënyrën e ruajtjes sipas praktikës së ruajtjes së mirë. Kjo materiale ka hemodinamik, kardiokirurgji dhe kirurgji specifike. Perfekt. Po ashtu çdo gjë monitorohet në një sistem kamerash, në mënyrë që të jetë çdo gjë transparente dhe nën kontroll 24 orë. Materialet e skaduara gjithashtu kanë depozitat e veçantë. Çdo gjë është sipas standardeve dhe kushteve më të mira. Ruajtja e varnave dhe kushtet e ruajtjes varnave sipas temperaturave dhe ndaj vështirës, do të themi, ka qenë lindur pika delikate dhe që sulto, prandaj dhe morë kjo iniciativë dhe ishte investuar asë njëherë për saj përket sigurisë së lëtëllësi të barë. Kjo rruga vjenë dhe të dhejnë. Rruga të bërë për të pakë të bërë të gjendria. Kama tamë dhe këtë përkoj rrugën. Ndërkoj që ju detyruam që të hapshin dy rrugë të tjera, që janë në një këllim që. Pa ju rrugë që kemi folë. E të bërë. Kënë lidhjen e rrugës Dibës, Dibës të me rrugën të kërëmi në kërëgjë që ka. Po kërëmi lecon, përse, në? Shumë shumë, po nga ka bukur edhe pak në problemi në Covid-19 që shumë të spitalin në ishë, aktualisht. Ne, bështë e ministrinë, kemi duke u kërtiku dhe duke organizuar që të cenë në spital Covid-3, nësë dhe dhe në voqë. Ato e një zullë dhe dita një që dhe dhe në voqëme, po ne duhet të përgatisim, sepse gjithë gjë mund ndodhi, edhe duhet të jemi gati. Është shumë problem kjo situatë e hapjes, sepse edhe mënyra si shkoj gjëja njerëzit u relaksuan, ama se s'ka gjë e tje e tje. Shumica e kuptojnë gjë ishte rezultati shtrëngimit fort, po me gjitha të jeta, rutina, zakonet janë shumë forta. Që që ne duhet përgatitemi shumë fort për eventualitetin e një vare tjetër. Po të dëgjoja një artikull shumë interesant për gripin spanjollë dhe thoshte vare e dytë ishte do zodi mos na sjell për para kësaj sprove, po me gjitha dhe duhet t'jene përgatitur. Ndërkohë e struktura tjetër po funksionon? Struktura jemi, po, jemi në hapat e fundit për të krijuar mundësinë në fillimit të optimizimit të asaj strukture. Aktualisht, forcat janë përqendruar në QSUT. Jemi duke menduar për mbylljen e spitalit COVID-2, duke qenë se edhe numri i pacientëve është ulur, por duke u fokusuar në QSUT nga data 18. Gjithashtu, COVID-3-shi, pra struktura i kirurgjive që përmendi edhe drejtori, do të jetë edhe ajo shumë shpejt gati për ta mobilizuar për të përqendruar këtu trajtimin e pacientëve me COVID. Gjithsesi, është edhe një herë për të thënë kryeministit. Pavarësisht se duket në dukje që numrat janë ulur, alerti është shumë i madh, strukturat tona po vijojnë, punojnë për të minimizuar riskun edhe për të ulur pikërisht kufizimin dhe për të kufizuar pikërisht kufizimin e infeksionit të COVID-it. Ende jemi në një periudhë risku edhe pse numrat duket sikur janë ulur. Okay. Mirë, mirë pas. Mirë pas.